Një vit pas tërmetit shkatërimtar të fundën të orit 2019 dhe në situatën e kryuar si pasoj e COVID-19, duket se subjektet tregtare në Durres, por edhe më gjërë, po përbalen në vështirësi. Audituesi ligjor, Durres Agalliu, në një intervist për Adrianet, thotë se me pak përjashtime, biznesi në qytetin bregdetar është në stagnacion, ku arsyeja kryesore është rënja e fuqisë blerëse. Mendoj që ka disa përparime, kjo si pasoj e aktivitetit që vazhdon në fasoneri, në transport ndërkombëtar malli, kurse tek të tjerat ndjen një stagnacion i madh. Kjo për shumë arsye. Arsyeja numër 1 që mendoj unë ka rënë konsumimi, pra duke mos pasur të ardhurat më pak po konsumohet. Ne kemi thënë shumë kohë më përpara që politika qeverisë që familjet në nevojë dhe të subvencionoheshin, të jepeshin disa të holla, të cilat të përdorëshin për konsum vetjak, i cili nga ana tjetër do sidhe zhvillimin e pjesëve të ndryshme të ekonomisë. Jemi ditët e para të dhjetorit, për fat, intervista i pet para portit detar të Durrësit, nëse bëhet la për një ose dy vjetë për para do kishte shumë lëvizje, sepse do kishin fituar lëvizje që fitojnë në fund të nëndorit të pasajgjeve shqiptarë, të cilat banojnë në Itali që vindë për të kaluar fund vesat në Durrës, të cilat këto fund festa është një zhvillim i madh sepse krijojnë fshjellën të ardhurat, të cilat shpenzohen në Shqipëri. Gjithashtu ne po jetojmë në një kohë ndryshimesh mëllade në planin tregtar. Të mos harrojmë që të premten e shkuar u bë premtja e zezë dhe pritej një konsum i madh nga ana e popullatës, por ky konsum nuk arriti, nuk mendoj se ka arritur atje ku duhet, sepse jo të gjithë klientët janë paraqitur për të marrë diçka në prag të fund vitit si që është zakon. Nuk ndjehet akoma ardhja e vitit të ri, kjo edhe për shumë arsye, sidomos pandemia ka ndikuar negativisht, duhet të kishte lëvizje, të përflasim për qytetin e Durrësit, por si që unë e kam shkruar diku, shumica e ndërtimeve që përbojnë së Durrës nuk janë nga firmat ndërtuese Durrës, pra ajo fuqi punëtore që mund të merë në Durrës i të kryon dhe të ardhura, duke kryon të ardhura, hynë në tregun e blerjeve dhe konsumit familjar, nuk u bë. Duke u fokusuar tek porti i Durrësit, specialisti i fushës shprehet se ai vazhdon të mbajë rolin kryesor të liderit në transportin ndërkombëtar të mallrave, por pa anashkaluar faktin se kjo periudhë ka penalizuar ndjeshëm të ardhurat që vijnë nga tregtet me udhëtar. Me të shof duke ndjekur për ditë njoftimet që ata japin, do të thënë kjo është një risi e madhe autoritetit portal të Durrësit, ka një trafik të madh në mjete, në mallra dhe ka paksim në pasagjer. Fakti që ka një trafik të madh anije që prekin portin e Durrës dhe mallrave që lëvizin në të, do të thotë që veprimtaria ekonomike në Shqipëri është mirë. Thuhet në teorinë botërore ekonomike që zhvillimi i një vendi ndjek zhvillimin e portit. Kur një port është i fuqishëm dhe i vendi është i fuqishëm. Faktikisht, porti i Durrësit ka një vazhdon të mbajë rolin kryesor të liderit në transportin ndërkombëtar të mallit në Shqipërinë, krahasim me portin e Vlorës, Sarandës ose Shëngjinit. Por një pjesë e rëndësishme e ardhurat portuale, siç janë ato ardhurat nga pasagjerët, pra nga tragjetet që prekin bankinat e portit të Durrësit, do të thotë që nuk është ai rezultativ në këtë fushë. Në lidhje me faktin se sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, deri në muajin shtator është realizuar vetëm 8% e planit vjetor për procesin e rindërtimit, audituesi ligjor nënvizon faktin se do duhet të kishte më tepër transparencë nga qeveria shqiptare. Unë do kisha dëshirë që ky 8% që ishte 80%, ndoshta qeveria shqiptare u vonua në përgatitjen e vendeve ku do të rindërtohej ose kur duhet të merremetohej. Unë nuk e kuptoj pse u vonuan kaq shumë, ndoshta çështje procedurash, ndoshta çështje ligjore, por qeveria duhet të ishte më transparent dhe nuk ishte nevojshme të na tregoj ne që filan qytetar hyn në shtëpi ose filan fshatar hyn në shtëpinë vet, por të na tregonte ecurinë e çdo dite se ku ka ecur dhe ku ka ngelur procesi. Sepse është shumë kollaj që ne thot të themi fjalë të këqija me që është bërë zyrat 8%, por mund të ketë drejtë edhe qeveria, sepse procedurat e ndjekura kërkojnë një bazë ligjore të cilën ne nuk është se ishim të përgatitur në këtë fushatë.
Përsa I përket buxhetit të vitit 2021, I cili është cilësuar nga disa specialistë të ekonomisë si zgjedhor, Zoti Agalliu thotë se është një nga buxhetet më të vështirë, duke u shprehur se aktualisht kriza është e pranishme si pasojë edhe masave parandaluese të COVID-19. Ne nuk mund të shmangemi asnjëherë këtyre lloj buxheteve, për sa kohë, domethënë bënia 30 vjet dhe çdo qeveri, jo vetëm në Shqipëri, por gjithë botën, kur ka fushata të mëdha elektorale hidhen lek, që quhen shqip lek elektoral, të cilën nuk I dihet destinacioni përfundimtar, bëhet një rrugë që mund të prishet 3 ditë mas mbarimit të saj, por është një buxhet më të vështira të Shqipërisë dhe mua më bëri shumë përshtypje dje që dëgjova në televizion një gënjeshtër për mua nga zoti Taulant Balla që thotë nuk po na lën presidenti për buxhetin e vitit 21, se ç'pun ka presidenti në vitin 2021, kur ai fillon me datë në 2021 dhe se ka miratuar në 2020, unë nuk e di, por do jetë shumë e vështirë. Buxheti me të drejtë qeveria ka aplikuar një buxhet me rezultate, sepse shpreson që të ketë ndikimin e madh futja në procesin e rindërtimit të gjithë zonës të Durrës, Tuman, Tiranë, Lezhë, ku ka ndërtime që duhen bërë, ato është një impuls I madh që ndikon në jetën ekonomike të Shqipërisë. Por le të shpresojmë që do bëhet më mirë. Faktikisht, edhe pandemia ndikon negativisht. Fakti që neve sot jemi me orare të reduktuar në darkë dhe ato të paktën restorante me të cilat kishin ca të ardhur, mbasin ca punëtor dhe I shërbesin ca klientëve, sot nuk punojnë, do të thotë që kriza vazhdon ende. Muaj dhjetor sjell edhe festat e fund vitit që në përgjithësi I japin një hov zhvillimit ekonomik, ndërsa pritet që ky vit të jetë I ndryshëm nga paraardhësit si pasojë situatës së krijuar nga COVID-19.